Operacioni i zgjeruar tokësor izraelit po kryhet në mes të një krize humanitare në rritje në ripin e Gazës. Zyrtarët e organizatave humanitare thonë se Izraeli duhet të lejoj ardhjen e më shumë ndihmave në Gazë. There should not be any impediment. Nuk duhet të ketë asnjë pengesë që furnizimet me ndihma humanitare të shkojnë për fëmijët, gratë, burrat dhe civilët. Ata janë të pafajshëm. Ata kanë të drejta sipas të drejtës ndërkombëtare humanitare. Këto të drejta janë pjesë e konventave të Gjenevës. Izraeli thotë se po lejon ndihmat humanitare në pjesën jugore të Gazës, zonën ku ju ka thënë të ikin nga lufta më shumë se 1 milion palestinezve. Ndërkohë, ushtria izraelite thotë se Hamasi po devijon ndihmat dhe karburantet dhe po përdor spitalet si qendra komandimi në vend të zonave të sigurta për civilët. Hamasi ka kthyer spitalet në qendra komandimi dhe kontrolli dhe streh për terroristët dhe komandot e Hamasit. Gjithashtu, mund konfirmoj se sipas inteligjencës që kemi, në spitalet e Gazës ka karburante. There is fuel in hospitals in Gaza. Ndërsa shumica izraelitëve mbështesin operacionin tokësor dhe synimet e shtetit për të zhdukur Hamasin, familjet e më shumë se 230 izraelitëve të marrë peng shqetësohen se ky operacion tokësor mund të rrezikoj pengjet. Ministri izraelit i mbrojtjes Yoav Gallant u takua me familjet e pengjeve dhe i siguroi ata se rritja presionit ushtarak ndaj Hamasit ishte vetëm një mundësi për lirimin e tyre. Por djali i aktivistes kanadezo-izraelite të paqes, Vivian Silver, që besohet se mbahet peng në Gazë, nuk pajtohet me këtë qasje. Unë nuk mendoj se funksionon kështu, pasi lufta është kaotike. Përveç kësaj, Hamasi mori të burgosurit për t'i përdorur ata si mjet presioni, dhe nëse humbi një gjë të tillë, atëherë nuk kanë më nevojë për ta. Pra më duket se operacioni tokësor shkakton më shumë rrezik. Zyrtarët e Izraelit thonë se presin që lufta në Gazë të vazhdojë për disa muaj.